O Allah, pastroje zemrën time nga hipokriza, mendjen time nga hutimi dhe shpirtin tim nga errësira. O Zoti im, më fal për gabimet që kam bërë në të kaluarën, ato që i kam bërë haptas dhe ato që i kam fshehur, ato që i di dhe ato që i kam harruar. Vetëm Ti je i plotfuqishëm mbi çdo gjë. O Allah, unë kthehem te Ti me një pendim të sinqertë. Më prano dhe mos më largo nga mëshira Jote. Më ndihmo të qëndroj në rrugën e drejtë, më dhuro një zemër të qetë, një shpirt të pastër dhe një mendje të kthjelltë që të mund të të adhuroj sinqerisht Ty. Amin.